Këtë të diel, besimtarët ortodoks kujtojnë Zakeun, një nga personazhet ungjillor që na përcjell mesazhin e besimit në Zotin Jezu Krisht, që është sakrificë dhe pendim, vendosshmëri dhe gëzim. Fuqia e besimit dhe hiri i Perëndis janë transmetues të qenjes njerëzore. Kjo gjë i ndodh dhe Zakeut, ai tregon se mëkati dhe abuzimi nuk mund të mbajë nën sulmin e tyre njeriu, kur ai ka besim te Perëndia. Pjesa e ungjillit që lexohet sot në kishat ortodokse revolucionare flet për takimin e vërtetë të njeriut me Zotin që është transformues për jetën e njeriut. Ky transformim ndodh nëpërmjet hirit shpëtimtar të Perëndis dhe të dëgjojnë lajmin e gëzuar të ungjillit që thotë: "Sot në këtë shtëpi ka hyrë shpëtimi." Gjithashtu, sot në kishën ortodokse nderohet kujtimi i Shën Anast Persianit, përpara se të kthehej në të krishterë, ai ishte magjistar me emrin Maguantat. Kur Jeruzalemi u pushtua nga persët, këta morën në Persi dhe kryqin e nderuar mbi të cilin u kryqëzua Zoti Jezu Krisht. Mrekullia e shumë që bëri kryqi atje u bë shkak që të praktiste fenë e tij dhe të përqafonte krishterimin. Dezertoi nga ushtria dhe iku në Jeruzalem duke u pagzuar me emrin Anas dhe u bë murg. Për disa kohë shkapet nga ushtarët persian, që e kërcënuan të kthehej në fen e të parve, por Anas i refuzoi, ndaj e çoi në Persi, ku e rajnë mizorisht dhe e martirizojnë, duke e çuar shpirtin e tij drejt Perëndis si një dëshmitar i besimit. Emri i këtij shenjtori ban edhe kryepeshkopi Anastas. Në meshën e kësaj dite, klerikët dhe besimtarët ortodoks i uruan vite të shumta e të bekua në krye të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë.